Fytyrën e sanksioneve të perëndimit ndaj Rusisë nga Edi Rama, Partia Demokratike ka cilësuar një tradhëti kombëtare të kreut të qeverisë, nga Selia Blu, sekretari përgjithshëm i PD-s Flamur Noka, akuzoi Edi Ramën se me lejimin e anijeve me mallra ruse, po shfrytëzon territorin e një vendi aleat për interesat e Serbisë. Për kombin shqiptar, kjo është një tradhëti e hapur. Ky akt kriminal ndërkombëtar dëshmon se Edi Rama, për karrierën e tij, për pushtetin e tij, është gati të lidhet me armit e rinj dhe të vjetër të Shqipërisë. Ai me këtë akt e rendit Shqipërinë si pjesë të boshtit të së keqes, nga Moska në Beograd, përdorimi i portit të Durrësit në funksion të Vučićit dhe Putinit është shqyrje e portave të sigurisë kombëtare. Është shenjë se funksionet geostrategjike të Shqipërisë u nështrohen tashmë interesave të armiqve të saj. Noka teksa ju referua trafiqeve që bëhen nga porti i Durrësit, deklaroi se skandali bërë publik në median malazeze tregon se Shqipëria është përballë rrezikut të shndrimit në një shtet të shitur. Porti i Durrësit është porta e gjitha trafiqeve ndërkombëtare me leje qeveritare. Tonelatat e drogës nga Amerika Latine, ato që janë kapur, dëshmojnë vetëm se sa herë dhe sa shumë kanë kaluar. Janë prova se Shqipëria është në rrezikun e shndrimit të një shtet të kapur dhe të një vendi të shitur. Infrastruktura e sigurisë kombëtare të Shqipërisë është në duart e tradhtarëve të saj. Çdo vonesë në rivendosjen e saj një ditë më shumë është hapësirë për armitë e Shqipërisë, për armit e perëndimit. Flamur Noka u shpreh se opozita hedh poshtë projektin e Ballkanit të hapur, si dhe theksoi se Rama është rrezik për vendin, pasi po e vendos territorin dhe qeverinë e tij në shërbim të armiqve të kombit shqiptar.